herë që rritja e pagave dhe pensionet nuk vinë nga e njëti drejtim. Kështu që gropa e trashëguar e pensioneve është gropa më e thellë dhe më e gjërë, sepse është shkon edhe përtej vetë periudës demokratike. Kështu që për pensionet, për një rritet konsiderueshëm pensioneve, jemi akoma jo aty. Ndërkohë që shpresojmë, urojmë që zbulimi i shpiragut të funksionoj dhe atëherë sigurisht që nga ai zbulim të parët që do përfitojnë do jenë pensionistët.